mbrapa është Altare della Patria, altari i Adveut, shumë afër Koloseut, Koloseu është aty mbrapa. Tani, Altare della Patria është përfunduar nga fillimi i 1900-s dhe është pushtuar mbretit Vittorio Emanuele dhe ushtarit panjohur brenda kohë dhe muzeun mbi bashkimin e Italisë. Kurse këtej është Palati Venecia, është edhe ky një ndërtesë e rëndësishme. Dikur ka qenë ambasadë e Venecis, gjatë 1900-s ka qenë edhe seli e Mussolinit, ku bante edhe fjalime nga balkoni.